është tepër fatkeqësi kur qytetarët e shohin si potencial për të qeverisur, ja e besojnë dikujt me një masë kaq të madhe dhe në anën tjetër nuk kemi as qeverisje të mirë e as zgjidhje të problemeve kruciale. Pret që duhet t'ja përkrahim një kandidat totalisht partijak, me librezë partijake. Lëvizja Vendosje gjithmonë ka qenë serioze dhe transparente në propozimet, ofertat e veta. Për mua, pazar nënkupton praktika që i kemi parë e që fatmirësisht i takojnë së kaluarës, kur është diskutuar për terminale doganore, për pozita në ambasada, për favore individuale e për grupe të ngushta të interesit, ndërkohë që lëvizja bën propozime për marrëveshje politike në mënyrë proporcionale me mbështetjen që na kanë dhënë qytetarët, po për te kësaj, për të zgjidhur këtë ngërç të ri në të cilën jemi pas më shumë se një vit bllokate për shkak të pozitës së kryetares së Kuvendit, ne kemi qenë madje edhe gjeneroz në propozimet që kemi bërë për LDK-n si partia e tretë me numër dukshëm më të vogël të deputetëve se sa Lëvizja Vendosje, duke ofruar pozitën e dytë në qeveri dhe 4 ministri për të udhëhequr ose edhe njërën nga 3 pozitat më të rëndësishme shtetërore, pozitën e kryetarit të Kuvendit. Në ditët e mbetura, unë vërtet pres që të gjithë deputetët, por veçmas udhëheqësit e partive politike, të cilët mbi gjitha deklarojnë që janë për shmangjen e zgjedhjeve të reja, të tregojnë për te asaj se bllokojnë, do të thonë, mundësinë për gjetjen e zgjidhjeve, të tregojnë specifikisht çfarë për ata do të ishte e vlefshme apo e dur. Edhe sot që flasim, ne nuk e dim cilët janë emrat konkret të cilët do t'i mbështeste PDK-ja ose LDK-ja, ose cila është marrëveshja specifike çfarë kërkojnë, sepse tashmë ju e dini që ne kemi një ofertë për marrëveshje, për bashkëpunim, gjithsesi marrëveshje politike. Nuk ka pas qëllim me ardhur deri te një president i cili ka tipare unifikuese dhe konsensuale. Ajo që u diskutu për 2 muaj, rjesht, është për qeverinë e Kosovës. A do ndikush me marrë përsipër me qenë në qeverinë e Kosovës, po jo për me ardhur deri te një emër konsensual. Andaj, çka do që shihni, çka do që nini, është vetëm për konsum publik, është për me e bo një lajm, edhe është lojë e hedhjes fajit. E faji dihet ku është, 66 deputet i ka Lëvizja Vendosje, udhëheq qeverinë me 21 antar dhe 450 njerëz që punojnë të muar politik. Për president nuk i ka, debati nuk ka ndodhur asnjëherë dhe po vazhdon kështu, kjo rrjedhimisht na çon në një situatë të thjeshtë, e cila është situata jo më e mirë për popullin e Kosovës, zgjedhjet. Nuk do të marrim pjesë në seancë ku do të jenë 2 kandidatë propozuar prej një partije, se ky shtet, këto institucione nuk janë një partije, janë të demokracisë, të shumë partive, po nuk marrim pjesë në atë seancë. Krejt kjo dinamike shpjegon që ne jemi duke shkuar në zgjedhje, por jemi duke shkuar në zgjedhje sepse partia më e madhe nuk po prodhon një zgjidhje për zgjedhjen e presidentit. Është partia më e madhe që ka numrin më të madh të deputetëve dhe që në bazë të kushtetutës i takon përgjegjësia më e madhe për ta zgjedhur presidentin. Dhe vërtet është fatkeqësi, një është për shkak se është tepër fatkeqësi kur qytetarët e shohin si potencial për të qeverisur, ja e besojnë dikujt me një masë kaq të madhe dhe në anën tjetër nuk kemi as qeverisje të mirë e as zgjidhje të problemeve kruciale. Por në zëvendësim të kësaj, Vendosje po na jep një krizë të re politike, ku qytetarët do të lihen të vetëm e ai do të qeverisë, kryeministri do të qeverisë i pambikëqyrur. Do me thënë tipike për një sistem autoritar ku një kryeministër dëshiron të prodhojë më shumë kriza për të qeverisur i pambikëqyrur. Dhe vërtet kjo është për keqardhje. Po të kishim 66 vota në Kuvendin e Kosovës, kjo punë do të zgjidhej, do të prodhonim një zgjidhje sepse është obligim kushtetues i asaj partie. E para. E dyta, nuk mund të kërkosh nga partitë që nuk i kanë numrat, që ata t'i japin emra, sepse nuk i kemi numrat, po t'i kishim, do të propozonim. Do të propozonim ose do të gjenim emër konsensual. Dhe e treta është vërtet
fatkeqësi kur një njeri me kaq shumë fuqi dhe me kaq shumë legjitimitet nuk arrin të prodhojë një zgjidhje. Madje thret partitë politike në negociata, pret që duhet t'ja përkrahim një kandidat totalisht partijak, me librezë partijake. Nuk është se ne kemi diçka kundër zotit Konjufsa, por është paradoksale dhe absolutisht e papranueshme që në negociata për me zgjedh një president konsensual vije një propozim për kandidat partijak. Këto e ka thënë vetë zoti Kurti që nuk do të kemi president me librezë partije dhe ndërkohë që propozimi i tij vetëm është Glau Konjufsa. Edhe kjo është për një men është e papërgjithshme.